deci në buri unë ngella kësha një men, aq kam vujt, piti aq kam vujt që gjithë shatë e di për muvën. Punoj në për ropë, që i pi i ka në bukë në majvë. Mu shemë në shpirë nga tërmeti, që bintë për jashtë të bintë të mrena. Mu kishe frikë në bitë të shi, së do vje me qizë më mrena. Di të rihi që platë që këtë gjithë, di thaj, di shti e mrena. Së në bitë të shiu, mu mu kalë me platë që këtë gjithë, kishe frikë. Që të bëjnë anë, thoshu, ku dhe vetë, thoshu, s'kjas një rimë. Ku dhe vetë, e tarë dhe s'kishi, e pension një, nimë një. Faleminderit shumë, Revis Naçit, që për në bënë shpirt, se ne shemi nga tërmeti, që bindë të përjashtë, bindë të mrena, unë ishë me gjithë qunë, burri dhe tiqë, ishe vetë me gjithë qunin, dhe në s'kishe për krahe. Faleminderit shumë, shumë, shumë. Zote një moftë, zote uruj të shalë, faleminderit shumë e ti të visit, që më një moj muvën. Kënë arë me të patë gëzume. E di. Ski që bënë jeta, këshu jashtë të ka luhatit e veta. Ja, po kam vujtë shumë, burë e këtiqë. Zotë imë shirovë. Shpirtë, më shemën, me më su, tërmetim, qëllë. Bindë të përjashtë, bindë të mëre, nuk ishe frikë, e vetë me ishe. Dhe gjithë, më të shkam vujtë, s'ka vujtë njerë. A ma u ka edhe në ishë qyre, thë është për mi bënë shpirtë, thë ku i mërun gjitha, thërse shpje të mje jenë këto, thosh. Se ke besu. Së të besoj. Së patash, a besan tash. Një menë besoj, thosh, shpje të mje jenë këto, thosh, se besoj, thosh, jenë shpje të mje, thosh. Unë që se mërë të udeni me konvojtë shumë. Ata që kanë kontribu për ty, dunë me të pa të gëzume, jo të gëzume. Nuk e di që ti them, nuk e di që ti japë them unë. Zoti Bakov, Zoti, i shala mirë, marësit i hecë, i shala ku të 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 të